Zodi Kretar, ju falenderoj shumë për urimin që më bërë, dhe më duhet të rëfej ju këtu, të dashur qytetarë e qytetarë të Krujës. Pasioni im për majët, datën në fëmijin tim e treshme. Për ata që vitë në Alpe, në gjithë në majë, është heroizmi tyre i parë fëmijor. Mirë për mua, pasioni për majët nuk më shua kur. Ndaj dhe kam dhe krejsimet madhe, që sot festoj ditë time. Këtu, në balkon në Skënderbeu, në majën marit të Krujës, Zotë u bekoft ju, kërë të mbarë Shqipërinë.